Kristjan Kelmendi dhe Marjan Kola, të dyshuar për vrasjen e ish deputetit Pashko Ujka në Shkodër, dolën këtë të shtunë për para gjykatës, ku njohën me akuzën. Babai Marjan Kolës, i dyshuar si bashkëpunëtor në krim, para gjykatës publikoi dokumente, mbi bazën e të cilave tha se mbrëmjen e 29 nëntorit, kur ndodhi krimi, i biri ishte në Kosovë. Djali ka kënë Kosovë, ka shkuar me 28, ka shkuar në Kosovë, me 29 ka kënë Kosovë, janë të në komrat si janë marë atje. Edhe, kur o bon gjarja këto, po me 29 mbrëmjet, ajo ka në Kosovë. Familjarët pretendojnë se Marjan Kola ka qënë në një poligon qitje në Prishtinë. Ashtë poligoni, ashtë me kamra, ashtë me tetana poligoni, ashtë me rëre, me tetana kur ka hi imva në poligon qitje. Nda i kërkojnë që i riu që akuzohet se ndimoj Kristjan Kelmendin, i dyshuar si ekzekutori ish kryetari të komunës Velipoj, të largohet pas krimit, të lirohet. Unë shtetit sot, për djalin si ma kalko, po fajshim kërkoj drejtësi. I dona drejtësi për i shtetit shqiptar. Dje kam kënë Kosovë, kam bo kalëzim policit Kosovës për i këtë punë. Ish deputeti Pashko Ujka u ekzekutua mbrëmjen e 29 nëntorit në lulishten Vasil Shanto në Shkodër. Dyshimet e policis janë se ekzekutori ish kryetari të komunës Velipoj me veprimtarin në ndërtim është Kristjan Kelmendi, ndërsa shkak i vrasjes është një borgjë.